kapuç. Po do bëltore, po e birra pa alkool, tablat, birra. Tabla, Po. bira. Ade bebe. Hajde, Pak. gode, pilovli që to që to se ku me shku me këshyrë, ku është taj tagolli. Hajde, hajde. Një tabel. Një tabel. Qa po më këqyrë ashtu? E a sytë e pisit që shkëqyrë. Se shqipuj. Tomël, shko pije të bujari, edhe hanej tullum. Po, e ka nis prodhimi, a? Ja, ja ka nis, ka tulluma, tulluma, ka tatlia, ka bakllava, në jakullore ndoshta. Tulluma ka edhe këtu. Une po dale po të merr malin, po të heci kodrave të nalt. Mas mire. Edhe ti, a, edhe ti më na bën qëto. Çka bre dhone? Çka dhone? Çka dhone? Po biznes, o, ti tulla, tash veç ty me qit pija. A e pe Muharremën? A e pe Muharremën? Tak, mollin, tak, somunin i qiti dy somunat, kuq. Jo, unë. Ha, që të djali jam, merre tullumin, haje, edhe kallëzëm qysh po doket se bujari i ka bo. Tani me sy nuk du mi pa. Që me sy nuk do mi pa. Mere mëre se i di që ti kona. I, hajt na im, haj, edhe kallëzëm qysh po dokën. Me një herë, bile, bile, bile. Shaci, mos ta shi shangoj, kesh karë Shanc, hajde një minut. Jo, s'po vi. O Shanc, hajde bre se s'po di mu marrë vesh me këtë aparatin. Veç ja shtim kartelën të kallzon ai vet. Shanc, Hë, hajde një minut. jo, s'po vi. Shanc, hajde një minut. Ju bre, ju bre. Tull, mos ma hap jatën. E shtim, to se mon ngoj, se s'bati hova, po e shtim ngoj të këtina. Qëtu? Ah, unë kësa e lypa këta ku. Ehe, shtin ja pinin tash. Mja dhona? Më jep ja. Ha, s'po të këqyri. Që nash? Ma, tu është qa ne këqyri në dika. Në 173, a? Po e pash, e pash kur e shtype ku. Po ran, valla, po. Se po këshyrë shanc mos baj gare, pla. Qa po dënë tash me bu, hajt, Me kallzon. këshyrë barnallin. Kon? Barnall. Balancin. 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 A ne thuj balancin. Thuj. Balancin. Po da. Shtype që të pullë, o, ti po da, kës me vesh. E di ta këta. Qa është? Hm? Tash, apo dënë me fatura, pa faturë? Që më? Po, apo do me ta shtyp faturën, apo do me pa live? Live, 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 këtë live, ti Thuj shkoj. live. Live, live! Qa është? Live. Jo, jo. Qa s'ka para? Ha? S'ka para? Jo, pa, s'ka 10.000 euro. Po dhe, Qysh po dhe? po dhe. Tjetër sen? Po dhe sen kush do vesh me e këta shkartelën, ku Po do? thuj, heke. Në të shta? Ha, Shqip. Ma, kartelën, mama ja. Ah, po. E mëre, ku? Po, to, për si gjë. 10.000 euro i keshë në konto. Bebe, mos rraj. Normal që bërran, mos rraj njërin që bërran. Po e posh mëre me sytë me minish me 5-0. O, po rran, o tullum. 10.000 euro i kinë në konto numër. Allah hile. 10.000 euro në konto numër aty nuk qarros në i sen, në i pije, në i diçka. S'kam, valla, pasha mamin, pasha motrën s'kam, as një cent, hiç, he, kejt, ha, bile, po shkruna sot e ti. Sot? Hajde, li, hajde, li, hajde, li, hajde, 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 hec, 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 qëtu, hajde, qëtu, qështu, hajde, hec, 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 edhe ti, edhe ti, qëre që apjo thëmë, ju sot keni mu knaq. Po na s'kemi para. A, sot e keni krejt pa pare, gjithë doni të hani në të pajni. Hej, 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 kujt? Hej! Ku jeni nisë more vlla me këta fmi, hec merr qit mi jashtë. Këshyre ti çadrat e tua, bëra vesh. Çadrat e mia.